Sa herë që kanë organizime kundër shtetit të Kosovës, serbët e kërkojnë asociacionin e komunave të tyre. Kjo thirrje ka mbetur pa epilog tash 7 vjet prej kur palët nga Prishtina e Beogradit në nënshkruan në Bruxelles këtë dhe 3 ujdi të tjera për energjin, telekomunikacionin dhe lirimin urës së ibrit. Gjitha marveshët e narit në sozat kushtetutës të Republikës Kosovës. Me gjithatë, themelimin në atë form të bashkisë komunave serbe rëzoj poshtë gjukata kushtetuese. Njohësi kësaj fushë, Dorajeti Meri, thotë se Kosova ja ka parë sherrin ujdisë së 2015-ës. Ka përcimi pakosat i salit, është tjetërsimi dialogut, është kështë plan jashtëm, ndërsa në planin e brendshëm, është një thellimi i ndasive të mëdha politike në mes të skenës politike, në mes të tarët republikës. Për tri marveshe tjera nuk pati kësa pengesa. Kemi gjykatën dhe kemi prokurorin që mbulon edhe 4 komunat e Veriut. E kemi kodin telefonik 383. Ndërsa qeveria Kurti ka nënshkruar me Serbinë udhërrëfyesin për energjinë që derivon nga 2015-a, kurse një gjë të tillë nuk do ta bëjë edhe për AKS-n. Një asociacion i tillë, përveç se është i dëmshëm politikisht, është edhe paralizueshëm juridikisht. Për ishantarin e palës kosovare në dialog Gazmir Raci, as asociacioni pa fuqi ekzekutive nuk duhet të jetë temë veçantë në bisedime. Kjo mund shuhet vetëm nëse akomodohet në kuadër të marrëveshjes finale. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se tema e asociacionit nuk është shtruar në tavolinë në takimin e fundit më 18 gusht.